pensioni. Me gjithë rritje që janë ba, tani morë 17.000 lekë. Një ndër arsyet e ankesave, le themi, për masën në ullet të pensioneve, lidhet pikërisht me kontributet e ullta që janë dhënë në vite. Në parashikime që është për reformës së vitit 2014, nuk parashikohet ky ritëm demografik që nuk kuptohet të kishim një rënje kaq të ndjeshme përsa i përket numrit të kontribuesve, dhe kjo vjen edhe si pasojë niveleve të larta të emigracionit. Të gjithë skemat e pensionit publike në gjithë botën në fakt janë përpara sfidave të mëdha të karakterit demografik. 115.000 pensionistë që punojnë. E ku punojnë këta? Punojnë ish ushtarak, po edhe të tjerë që kanë dalë në pension, që rinë rojë objekte. Javën e dytë të muajit arshëm, ne do të nisim jo vetëm të ndajmë me pensionistët një pasqyrë të dhënave dhe të ideve tona për rritjen e pensioneve në rrugën e Shqipërisë 2030, po do të fillojmë edhe informimin mbi zbatimin e një plani kombëtar për garantimin e sigurimeve shoqërore. Ndryshimet demografike, ulja e lindshmërisë apo rritja e jetëgjatësisë janë disa faktorë që ndikojnë negativisht në skemën e pensioneve. Ndërsa mbetet një nga problematikat të cilat e kanë përballuar me sukses të gjitha qeveritë, rreziku për të ardhmen rritet. Ndaj lind pyetja, a rrezikon Shqipëria një kolapsim të sistemit të saj të pensioneve dhe a ka një reformë të re në horizont? Faik Xhani është një pensionist i cili për vite ka drejtuar Sindikatën e Pensionistëve Shqiptar. E ka patur në fokus shqetësimet e kësaj shtrese. Ai përgjatë jetës së tij ka kryer 42 vite punë, po kur ai dori në pension, i figuruan vetëm 27 vjet, duke bërë që ai të përfitoj vetëm një pension të pjesëshëm. Unë në 10 vitet e para, 1966-76, këm punu në SUS, në disa shkollat të rrethit matë. Pasaj nga 76 deri në 83 kam punuar instruktori i rinie shkollore. Pastaj erdha këtu në Tiranë, punova me kohë të pjesshme në drejtorinë e shitjes së librit shkollor, dhe nga gjithë kjo kohë që punova në Tiranë, vetëm 11 muaj të institutit të fizikës bërthëmore që kishin paguar siguracion. Ndonëse na i kanë mbajtë. Në total, plotësoshin 22 vite. Tani jam me 28 vjetë e 7 muaj. Pensioni, me gjithë rritjet që janë ba, tani morë 17.000 lekë. Një ndër arsyet e ankesave, le themi, për masën në ullet të pensioneve, lidhet pikërisht me kontributet e ullta që janë dhënë në vite. Dhe aktualisht, po të qojmë edhe përbërjen e pensioneve në vite, do të qojmë që një pjesë e madhe e tyre janë pensione që përfitohen si të pjesëshme. Pra, pa mbushur vitet e pensionit të plot, që janë 20 vite. Ndërko, janë në vitin 2023, përbërja është rreth 20 pensione, pra pensionet e reja që lidhe, janë rreth 20% e pensioneve që janë pensionet të plota, dhe 80% që janë pensionet të pjesëshme. Me ardhjën në pushtet të socialistëve, një nga reformat e vitit të parë të qeverisjes ishte pikërisht reformimi pensioneve. Kjo sepse skema rrezikonte kolaps. Numri pensionistëve ishte më i lartë se i kontribuesve. Midis kontributeve dhe pensioneve kemi një grop të përvitshme 430 milion dollar. Ne kemi domosdoshme një reformë që koha e kërkon me urgjencë. Ndryshimet që pësoi skema pensioneve një dekadë më parë, shoqëruar dhe me masat të tjera, sollën një qëndrueshmëri financiare. Por megjithatë, zyrtarë dhe ekspertë mendojnë se skema po merr goditje të vazhdueshme, kryesisht nga zhvillime demografike. Konkret reforma e pensioneve gjithmonë ndërtohet mbi bazën e parashikimit për një të ardhme. Dhe treguesi kryesor në një reformë pensionesh lidhet në të rast me numrin e kontribuesve dhe numrin e pensionistëve. Nëse ky raport vjen gjithmonë duke ulur, pra do thotë kemi më pak kontribues dhe numri i pensionistëve rritet,
automatikisht krijohet një problem madhor për skemën. Në parashikime që është bërë reformës së vitit 2014, nuk parashikohet ky ritëm demografik që nuk kuptohet të kishim një rënje kaq të ndjeshme për sa i përket numrit të kontribuesve, dhe kjo vjen edhe si pasojë niveleve të larta të emigracionit. Astrid Hodo është drejtues i sigurimeve shoqërore. Ai thot për 31 minuta se pavarësisht problematikave, sistemi pensioneve në Shqipëri nuk rrezikon kolaps. Të gjithë skemat e pensionit publike në gjithë botën në fakt janë përpara sfidave të mëdha të karakterit demografik, që do thotë që njerëzit fatmirësisht po jetojnë më gjatë. Fatkeqësisht lindshmëria ka rënë, domethënë nuk po japin ai shumë jetë saçi kemi përpara. Dhe këto janë gjitha dhe faktorët e tjerë të tregut punës, të zhvillimeve teknologjike e tjera, cilat vendosin skemën në vështirësi. Që në këtë kontekst edhe skema shqiptare nuk bën përjashtim nga simotat e veta në vendet e bashkimit evropian, por edhe në gjithë botën për problematikën që ajo ka. Por sigurisht skema në Shqipëri, megjithëse ka problematikat e vet dhe deficitet e veta, si shumica e skemave në botë, është një skemë e qëndrueshme që do të thotë që e përballon mbrojtjen shoqërore të qytetarëve shqiptar me ato nivele tarifave që ka, dhe sigurisht është e qëndrueshme dhe e garantuar nga ky pamje. Megjithatë, njohës të kësaj fushe, siç është Petraq Milo, sjellin shifra se si shpërndahen pensionet dhe sa e përballueshme është jetesa me këto pensione. Nga 2.4 milion banor, 56.528 familje me ndihmë ekonomike ose 226.112 persona jetojnë me 19 euro në muaj. 503.747 pensionistë në qytet që jetojnë mesatarisht me 183 euro në muaj. 86.902 pensionistë në zonat rurale që jetojnë mesatarisht me 111 euro në muaj. 1% e lartë e popullsisë jeton në kushtet e varfërisë ekstreme dhe varfërisë absolute. Banka Botërore parashikon që në vitin 2035 popullësia në mosh pensioni të rritet në 24% nga 19% që ishte në vitin 2019. Në një intervistë dhënë për Monitor, shefi i Bankës Botërore në Shqipëri, Emanuel Salinas, shpjegon kështu projeksionet. OKB-ja përditson parashikimet e saj çdo 3 vite. Shqipëria duhet të fokusohet në mbështetjen e karrierave më të gjata në mënyrë që individët të mund të kontribuojnë në sistemin e pensioneve më gjatë, investim në shëndetësi të përballueshme dhe kujdes afatgjatë për të moshuarit dhe sigurimi i të ardhurave për të rriturit nëpërmjet skemave të mbrojtjes nga varfëria për të gjithë. Një dekadë më pas po lind nevoja për një reformë të re. Banka Botërore së bashku me qeverinë po analizojnë shkaqet pse ka nevojë për një ndërhyrje që parashikohet të jetë vitin e ardhshëm. Zëvëns Ministre e Ekonomisë dhe Inovacionit, Olta Manjani, na një me fazën ku ndodhet puna për krijimin e reformës. Sigurisht që ka disa faktorë dhe disa shkaqe që ndikojnë në ndërmarrjen e kësaj reforme pikërisht në këtë moment. E para sigurisht lidhet me faktin që në vitin e fundit qeveria ka ndërmarrë një rritje të konsiderueshme të pagave. Nga ana tjetër janë edhe faktorë të tjerë që lidhen kryesisht me faktorët demografik, pra është zgjatja e jetëgjatësisë, që është sigurisht një faktor shumë i mirë dhe shumë i rëndësishëm, është rënja e numrit të lindjeve dhe ky është një fenomen në fakt që pëndodhë gjithë botën, pra njëkohësisht me plakjen e popullsisë dhe rritjen e jetëgjatësisë, ka dhe një numër më të ulët lindjesh, mobiliteti i fuqisë punëtore, të gjithë faktorët të cilët ndikojnë në bazën ose le themi në numrin e kontribuesve kundrejt skemës. Kemi dhe një problem madhor që neve kemi, do të quajmë më shumë një problem nacional, sesa një problem që mund të ngjejmë në vendet tjera që lidhet me periudhën e tranzicionit në Shqipëri, kur një numër e konsiderueshëm punonjësish nuk janë deklaruar. Po si ka funksionuar kjo skemë në këtë 10 vjeçar? Skema financohet nga kontributet e mbledhura, nga të gjithë punësuarit dhe vetë punësuarit në territorin e Republikës së Shqipërisë, njëkohësisht dhe nga buxheti i shtetit. Në qoftë se totali i shpenzimeve që sot Instituti i Shpenzimeve Shoqërore realizon, është diku nga 185 miliardë lekë të reja, cilat në fakt përmbledhin pensione, përmbledhin disa përfitime të natyrave jo kontributive, siç janë kompensimet çmimesh, mbrojtje sociale për kategori vulnerabël të caktuar.
ne sot mbledhim rreth 136 miliard lekë të re, dhe deficiti pas të riskemës pensioneve është 18 miliard lekë të re, ose 180 milion euro, po themi, që në terma, në raport me GDP-në, një është dikurket 0.85% e GDP-së. Pra, 180 milion euro financon bugjeti shtetit pensionet në Shqipëri, me këtë nivel pensionet që neve kemi. Çfarë shohin me shqetësim ekspertët lidhur me pensionistët? Çfarë duhet patur parasysh për të përmirësuar në reformën e re? Vetë ligji duhet jetë atraktiv i ndërtuar në mënyrë të tillë që qytetarët mos kenë interes për të shmangur. Po marrim një rast konkret. Sipas statistikave të vitit 2023 rezultojnë se 16.6% e pensionistëve punojnë. Çdo të thotë kjo? 16.6% i thonë 115.000, afërsisht pa e rumbllakosim, 115.000 pensionistë që punojnë. E ku punojnë këta? Punojnë ish ushtarak, po edhe të tjerë që kanë dalë në pension, që rinë rojë objektesh, në vende nga më të ndryshmet. Tjetër, profesionet e lira, të cilët punojnë dhe nuk kontribojnë, ose kontribojnë, po në mënyrën se si është ndërtuar ligji, thotë, ty të lejohet të punosh, por duhet derdhësh sigurime shoqërore të cilat nuk njihen me. Që a kemi të bëjmë me një individ të cilat detyrohen të punojnë për të rritur të ardhurat e tyre? Po, sepse vetë të qenur pensionist, do thotë që e ardhura bazike e ti është pensioni që a i merë. Kur pension është i ulët dhe kosto e jetesës është e lartë edhe si pasojë rritjes së çmimeve, automatikisht kur ai sheh që ka fushi fizike për të realizuar punën, i drejtohet një kompanie ose një biznese ose qoftë edhe një institucion. Me gjithë përpjekjet për të ulur informalitetin, mos deklarimi real i pagave mbetet problem shqetësues. Po ashtu, emigrimi i individëve me pagat të larta apo e asaj kategorie që konsiderohet si truri kanë bërë që kjo skem të jetë e brisht. Në këtë moment duhet theksoj që edhe reforma e këtij viti, sikurse edhe në vitin 2014, po bëhet në bashkëpunim të ngushtë me ekspertët e Bankës Botërore, duke filluar që me prognozën dhe analizën e skemës aktuale të pensioneve, me projeksionet në lidhje me qëndrueshmërinë financiare. Në këtë round reformash nuk do të konsiderohet një rritje e moshës së daljes në pension, pasi aktualisht në reformën që u bë në vitin 2014 pati një ndryshim të formulës në lidhje me moshën e daljes. Po a është ky një shqetësim vetëm i vendit tonë? Çfarë ndodh me Bashkimin Evropian, po me vendet e rajonit, si qëndrojnë këto problematika? Aktualisht, kur ne kemi këtë problem themeltar, edhe vendet e zhvilluar kanë filluar ta ndjejnë këtë problem, ndaj në këtë rast, ato kanë filluar ta riorganizojnë ndryshe, do të quajmë skemën e pensione, ose të fusin dhe elementë të rinë. Ku një element i ri në këtë rast në skemën e pensionit futet ajo që quhet kolona e dytë pensioni privat. Ne flasim për skemën e Kosovës, në dinin time është një skemë private dhe duke qenë se është një skemë me viteve të fundit dhe dalja e pensioneve automatikisht kap një vlerë më të lartë sepse paga është më e lartë. Cilat janë kolonat e pensioneve të cilat kemi dhe ne në Shqipëri? Sot në botë sistemet e skemës shoqërore janë një miksim ose një ndërthurje në 100% dhe nivele të caktuara midis skemave publike dhe skemave private. Dhe kemi atë që quhet sistemi shumë kolonë si pensione, që do thotë është skema publike, kolona e parë që quhet që kemi dhe neve. Ka skema po publike të detyruara, të detyrueshme, me menaxhim të themi, s'po themi privat, se mund të jetë privat dhe shtetëror, por me menaxhim kapitale, që do thotë të gjithë lekët që grumbullon gjithë secili, evidentohen në llogari individuale dhe këto lekë janë fizik, investohen, kthehen. Ka edhe kolona e tretë, që është kolona private, që është vullnetare, nuk është e detyrueshme, që nga herë me administrim privat, që do thotë që çdo njeri që kërkon të marrë një pension më të lartë kur të plaket, pagua vullnetarisht dhe funksionon me dinin parimi që thash për kolonën e dytë që investohet kapitali dhe merr. Ne në Shqipëri kemi kolonën e parë dhe kolonën e tretë. Megjithatë, përpos shqetësimeve që paraqet kjo fushë, ekspertët thonë se mundësitë për të parandaluar të gjitha rreziqet janë. Elementi i parë themeltar
parë, unë gjykoj që është zvoglimi i formalitetit. E dyta, në këtë rast lindën devojshme e ndërgjegjësimit nga ana e qytetarëve, po edhe bizneseve, që kontributet për sigurime shoqërore do të duhet të derdhen. Pra nuk është një dëshirë dhe një mundësi. Një diçka tjetër që unë gjykoj që është nevojshme për të marrë konsiderat nga ana e hartuesve ose atyre studiuesve që po merren me pjesën e reformës, lidhet në këtë rast me rritjen e pagesës së pensionit. Pra aktualisht neve kemi norma pensioni të ulta, dhe në këtë rast gjykoj në këtë rast që duhet të rishikohen koeficientat e prologaritës së pensionit në mënyrë që të kemi një pension edhe më të lartë. Megjithatë, nëse duam që e nesërmja të jetë e qëndrueshme për moshën e pensionit, moshë ku ka më shumë nevojë për përkujdesje, planifikimi duhet të njësojtë. Vetëm përmes kontributeve të vazhdueshme, qytetarët mund të arrijnë të sigurojnë të ardhmen e tyre.